Zoti Seferi, po më dukni si militanti i lëvizjes vetë vendosje, kështu në këte shprehimesh si po shtoni. Më lejoni, e kam një pyetje tjetër, por kështu më lart për shtypje. Ne kemi një këtu që lëvdon lëvizjen vetë vendosje, po na bën dy shumë. A keni ju informuar ata që... So jeni ju aty. Na jena 5 vetë këtu në studio. Apo e shen, në qovë saj një është edhe duke shumë, qatë ju përgjishë më të akumë. Në regull, me këte veç e për të tuë që jeni, po në regull. Jo, ati si. Në regull. Për kota, mishë një sekundë. Nuk e kjo pytja. Nuk ka zgjyra falë tjo këtë. Ashtu, dëgjoni. E dëgjuat që Zoti Shulc tha në Vjesh dikun pritet të marrë një summit ose një konferencë atje sa i përket këtij procesi të Berlinit. A keni ju informacione që Zoti Shulc do të nënshtrohet një votë besimi shumë shpejt dhe nuk i ka punë të mirë bash në Gjermani? Po. Zoti Shulc asnjëherë nuk ka pasë Gjermania një qeveri kaq stabile. Jo, ja, keni informacion që do t'i nënshtruat një votë besimi? Unë jam, si që thash, jam nga antori CSU-s, realisht e kunder të e shoqit dhe që këta e SPD. Ne jem të qendrës e djatë, nështë këta e të qendrës e majtë. Mirë po, këtë që ju thoni, asë si nuk e besoj, asë si. Sheolli, ke informacionet breshme se do bije qeveria Gjermanisë, kjo po duket pak tani. Jo, do janë.